se kam takuar ende. Pra, gjithë ditën jam në teren, ai është takuar me emisorin evropian, kur të kthehem mbrëmje vonë të takoj edhe atë, edhe angazhimet e tjera që i kam, nuk di çfarë të them tash, sepse nuk kemi dëgjuar në telefon të diskutojmë këto, por do të takohemi fizikisht kur kthehem. Ne kemi thënë që e pranojmë ta nënshkruajmë paketën ku bën pjesë marrëveshja bazë, aneksi zbatimit, njëra nga Ohrit, tjetra nga Brukseli, dhe gjithashtu edhe këtë draftin për të cilën paraprakisht i kemi dërguar vërejtjet. Por me qenë se në Bruxelles na u tha që është një gjë urgjente normalizimi marrëdhënieve, unë pranova ta nënshkruajmë, me këtë rast nënshkrimi është pranimi. Mirë po, vetëm si pjesë një pakete, ku kemi kërkuar edhe që Kosova ta fitoj statusin e vendin kandidat dhe të filloj programi i NATO-s i partneritit për paqe. Cilat janë vërejtet që keni dërguar? Unë për hir të konfidencialitetit të draftit nuk mund të flas as për vërejtjet e kritikat e mia. Ato janë shumë të rëndësishme, ja kam përcjellur emisorët evropian nëpërmjet zëvendësit tim Besnik Beslimi me datën 24 tetor, pra 2 ditë para se takohemi në Bruxelles me 26 tetor. Ai viti 2013 ku ministri? Ky është draft krejtësisht tjetër, është pakrahasimisht më i avancuar, por kjo s'do të thotë që ne jemi të kënaqur, andaj edhe unë i kam dërguar vërejtjet e kritikat e mia. Së pari, nuk kam çfarë shtoj deklarimit tim në kuvend dhe debateve që i kemi zhvilluar në një seancë që uftua nga opozita. Ndërkaq në anën tjetër, ne jemi të interesuar që ta zvoglojmë rrezikshmërinë për policinë tonë, por kjo zvoglohet pikërisht duke investuar në pajisje dhe në mjetet punës. Dallimi në investime sa i përket mjeteve të punës dhe pajisjeve të cilat e ulin rrezikshmërinë për policinë tonë, si vjet është 21 herë më i lartë se sa para 2 vjetëve. Në vitin 2021, investimi ka qenë më pak se 50 milionë euro, si vjet është mbi 9 milionë euro. Rrjedhimisht ne po investojmë shumë në zvoglimin e rrezikshmërisë për policinë tonë dhe padyshim që unë do t'i takoj, do t'i kontaktoj dhe do të shohim se çfarë më tutje, por ta keni parasysh që në të njëjtën kohë unë tashmë kam dhënë qëndrimin dhe ka edhe shtesa e ashtororit, ka edhe shtesa për rrezikshmëri, do të ketë investime të vazhdueshme në policinë tonë, po e përmbylli duke e potencuar që rrezikshmëria zvoglohet para së gjithash e mbi të gjitha me mjete e pajisje pune gjithnjë më moderne, më parë se sa me shtesa për katë se për rrezikshmëri. Kërkesës serbe për zgjedhjet, Kosova, keni me pranu apo jo? Kosova, shteti i gjudës.